Të dielën e 17 tetorit, qytetarët e Kosovës ju drejtuan kutive të votimit për të votuar kandidatin e tyre, i cili do t'i drejtojë për 4 vite në komunën që ata jetojnë. Surpriza e këtyre zgjedhjeve lokale ka ardhur nga partia në pushtet, lëvizja vetvendosje, e cila aktualisht ka pushtetin në nivelin qendror. Sipas rezultateve paraprake, nuk ka arritur të fitojë në asnjë komunë të Kosovës. Teksa procesi i numërimit të votave është drejt fundit, rezulton se 21 komuna nga 38 në total kanë shkuar në balotazh. Sipas ligjit për zgjedhjet lokale, raundi i dytë i zgjedhjeve ndërmjet dy kandidatëve, të cilët kanë fituar më së shumti vota të vlefshme, mbahet 4 javë pas raundit të parë, pra më 14 nëntor. Ndërkohë janë zgjedhur drejtuesit lokal për 17 komuna të tjera. Fituesja e këtij raundi të zgjedhjeve është lista serbe. Rezultati në komunat e banuara me shumicë serbe ka qenë i pritshëm, ku sipas rezultateve preliminare, lista serbe ka fituar në 9 komuna nga 10 ku garonte. Ndërkaq e dyta renditet Partia Demokratike e Kosovës, e cila në këtë rand zgjedhor, mori pa balotazh 4 komuna, Skënderaj, Mitrovic, Ferizaj e Hante Lezit. E treta është Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila ka fituar në Pej e Lipjan. Ndërko Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka marrë Suharekën dhe Edeçanin. Disa nga komunat e rëndësishme që do të kenë nevojë për një raund të dytë, pasi shkojnë në balotazh, janë Prishtina, Prizreni, Gjilani, Podujeva dhe Gjakova. Kandidati i lëvizjes vetëvendosje për kryetar të Prishtinës Arben Vitia dhe ai i LDK-s për Parim Rama do të përballen në balotazh, e cila do të jetë gara finale për të marrë drejtimin e kryeqytetit. Ndërsa në Gjakov Mimoza Kusari Lila nga vetëvendosje do të garojë kundër kryetarit të deritanishëm Ardian Gjini të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës është subjekti politik më i votuar në zgjedhjet e djeshme në Mitrovicën e Jugut sa i përket kuvendit komunal. PDK-ja ka marrë 39.79% të votave për kuvend komunal, kur janë numëruar 99.25% e votave. Në zgjedhjet e së dielës, sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, morën pjesë rreth 43% e qytetarëve të Kosovës me të drejtë vote. Në zgjedhjet lokale të vitit 2017, numrin më të madh të komunave, 8 prej tyre, e pati fituar Lidhja Demokratike e Kosovës. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës pati fituar në 7 komuna, Partia Demokratike e Kosovës në 5, ndërsa Lëvizje vetëvendosje në 3 komuna. Alianca për Kosovën e Re dhe Nisma patën fituar nga 1 komunë, si dhe 2 kandidatë të pavarur fituan në 2 komuna. Lista serbe pati fituar në të 10 komunat e banuara me shumicë serbe, si dhe Partia Demokratike e Turqëve të Kosovës në 1 komunë.